Fabrica vai tolerit saliu. Esta po montuar. Filloi punën për prodhimin e lëngut magjik. Duke siguruar teknologjinë e fundit perëndimore të përpunimit me ujë të ftohtë. Tërësisht automatizuar, viti i prodhimit 2024. Fabrika e vajit Saliu. Golemi madh në kilometrin e 2 të autostradës Lushnjë-Rogozhin, për ball karburantit. Kontakt 069-527-91-30. Në rrjetet sociale, Fabrik Vaj Saliu.